Maqedonia dhe Shqipëria do të bashkunojnë në trajnimin e administratës publike me qëllim të ngritjes së nivelit për pjesëmarrje në projekte ndërkombëtare. Me marrëveshjen që në Shkupe nënshkruan drejtori i Agjencisë për nëpunës shtetëror të Maqedonisë Aleksandar Geshtakovski dhe drejtoresha e zyrës për administrim publik pranë Ministrisë së Punëve të Brendshme të Shqipërisë Blerta Selenica, parashifet që Maqedonia t'ia përcjell përvojat e veta Shqipërisë në pjesën e aplikimit për në Bashkimin Evropian. Me këtë dokument formal ne legalizoj mënyrën e bashkëpunimit të ardhshëm në të gjitha sferat për ndërtimin e shërbimit profesional dhe trajnim të nëpunësve shtetëror. Jam shumë e kënaqur sot që më në fund e kemi dhe të formalizuar këtë bashkëpunim dhe kjo do çojë në intensifikimin më tutje të marrëdhënieve tona, kryesisht në fushën e trajnimeve dhe në fushën e rekrutimit të nëpunësve civil. Dy drejtorët thanë se këmbimi i përvojave nga shërbimet shtetërore do të rrisë edhe bashkëpunimin për pjesëmarrje në organizatat e caktuara ndërkombëtare, në të cilat do të aplikohet për tërheqjen e mjeteve financiare. Nga Shkupi për TV Klan, Isen Saliu.